Gjatë inspektimit të punimeve në qendrat shëndetësore në Ksamil, ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu shpreh se po përfundon rikonstruksioni me standarde i 80 qendrave shëndetësore dhe autoambulancave në vend. Gjatë inspektimeve, Manastirliu u shpreh se bashkë me këtë qendër po përfundon rikonstruksionin me standarde i 80 qendrave shëndetësore dhe autoambulancave në vend. Në kuadër të programit tonë për rehabilitimin e 300 qendrave shëndetësore në 4 vite, tashmë jemi drejt përfundimit të 80 qendrave shëndetësore dhe pikave të ambulancave të para në gjithë Shqipërinë. Në Ksamil, kjo qendër shëndetësore që shohim që tashmë do të pajiset me sinjalistikën e nevojshme, me gjithë pajisjet mjekësore gjithashtu dhe mobilimin, kjo qendër do t'i përgjigjet jo vetëm banorëve të Ksamilit, do të jenë edhe turistët të cilët do të marrin shërbime në këtë qendër shëndetësore. Për qarkun e Vlorës janë 13 qendra shëndetësore dhe pika ambulancash, të cilat përfundojnë rehabilitimin në vitin 2018, pra deri në dhjetor do të rehabilitohen, do të mobilohen, do të pajisen dhe do të filloj puna në ambiente shumë të përmirësuara me standarde bashkohore për gjithë mjekët dhe infermierët që do të ofrojnë shërbime aty. Ndërkohë që me buxhetin e vitit 2019 parashikojmë të rehabilitojmë, ndërtojmë 100 qendra shëndetësore dhe pika ambulancash përsëri në të gjithë Shqipërinë. Ndaj vazhdojmë angazhimin ton për të bërë çdo ditë nga një punë dhe punë që i shërbejnë direkt qytetarëve. Me rehabilitimin e 80 qendrave shëndetësore që përfundojnë brenda këtij viti, 480.000 qytetarë do të kenë kushte dhe standarde bashkohore në shërbimet shëndetësore parsore, ndërsa me buxhetin e vitit 2019 parashikohet të rindërtohen 100 qendra shëndetësore të tjera, pjesë e programit kombëtar për rehabilitimin e 300 qendrave brenda këtij mandati qeverisës.